është kremtuar sot e diela e 7 e Mateut. Këtë të diel, vëmendja e besimtarve ortodoks shkon në mrekullitë që bëri Zoti Krisht, duke shuruar 3 persona, 2 që nuk shikonin dhe një tjetër shurt me mec. Kryefjala e ditës së sotme është besimi. Dy të verbërit dhe shurt me meci gjendeshin në një udh pa krye. Edhe sot, me gjithë këto gjëra që po i ndodhin shoqërisë, njerëzimi i tërë po shkon drejt rrugës pa krye. Dhe ajo që është më e dhimbshme, nuk dim të gjejmë zgjidhjen e problemeve të shumta, gjë që e bën jetën më të vështirë e më të komplikuar. Por personat për të cilën u fol në pjesën e Ungjillit që u lexuan sot në kish, e gjetën zgjidhjen e tyre. Ata shkuan te Krishti me sigurinë që do të merrin zgjidhjen e problemeve të tyre. Zoti Krisht është i ndjeshëm ndaj vuajtjes njerëzore, për shkak të dashurisë së pafund që kanë ndaj njeriu. Ai erdhi vetë dhe dha zgjidhje për problematikën njerëzore, ai fali njerëzimit jetën dhe e çliroi nga prishja aftekja. Të krishterët janë të përqendruar tek besimi i drejtuar Perëndisë, Atit, Pirit dhe Shpirtit të Shenjtë. Prandaj, çdo gëzim, çdo vështirësi, çdo fatkeqësi, çdo sfidë dhe gjithçka tjetër në jetën e tyre, ata ftohen të udhëtojnë me Perëndin. Mesazhi që morën sot të krishterët në kish është se mendimet, hidhërimet, vështirësitë, përpjekjet, problemet dhe sfidat nuk mbarojnë, por dhe mëshira, mirësia dhe njëridashja e Perëndisë nuk shteron asnjëherë.